Për mendimin tim, edhe pse, kur kemi të bëjmë një proces të tillë, kaq delikat diplomatik, një lloj konfidencialiteti është shumë shumë i rëndësishëm. Vetëm që i gjenë është Ramush Haradina i AK-s. Si duket edhe krerët e tjerë të opozitës, të cilët janë thirrë në Washington, për të biseduar dhe për të marrë mendimin e tyre, na tregon që kemi një proces e vizitave e zotit Krasniqi. Pa diskutim, kërkohet që të realizohet ai unitet i brendshëm, të cilin nuk ka mundësi që vetë Kurti ta realizojë këtu, për shkak të qëndrimeve të tij dedikueshme tërësisht kundër gjithçkaje që ka pasur ndaj çfarë do lloj procesi, dhe për të realizuar, besojmë, për të pasur një qasje shumë pozitive dhe të pranueshme në lidhje me një proces i cili po ndodh. Kemi një dinamizim të shtuar për të arritur një marrëveshje të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për të arritur një marrëveshje e cila në bazë të informatave që kemi nga ato që janë publikuar në media duket se nuk do të jetë finale, sepse sa kohë që nuk ka njohje të ndërsjellët, është vështirë të thuhet që Kosova dhe Serbia e zgjidhen konfliktin ndërmjet tyre, por mund të jetë një periudhë për të fituar kohë dhe duhet parë se çfarë fiton dhe çfarë humb Kosova. Nëse fiton njohjen ta zëm të 5 shteteve të BE-s, antarësimin në NATO, se BE-ja është pasaj proces tjetër, është proces i standardeve, besoj që është fitore për Kosovën, por do të shohim dhe se çfarë do t'japi. Domethënë çfarë është ajo që e bën Serbinë që ta nënshkruaj këtë marrëveshje. Jam e sigurt që do të kërkojë koncesione. Nga ana tjetër, vetë fakti që në këtë takim nuk do të jetë presidenti i Serbisë tregon që do të ketë më shumë takime bilaterale, pra ndërmjet qeverisë Kosovës dhe krerëve të shtetit të Francës dhe të Gjermanisë, në lidhje me këtë projekt, pra planin franco-gjerman, por nuk është se pritet ndonjë gjë e madhe për shkak se nuk do të ketë takim ndërmjet krerëve të Kosovës dhe të Serbisë. Ose mund të jetë që presidenti i Serbisë i ka komunikuar tashmë opinionet e ti, apo vendimet e ti në lidhje me këtë propozim. Pra, ua ka komunikuar Gjermanisë dhe Francës, ndërko Kurti do të bëj tani në këto takime të cilat pritë të zhvillohen. Dhe me sa kam dëgjuar nga informata, dhe me thënë nga qëndrimi qeverisë, është që po ka zgjedhur këtë moment për t'i shprehur mendimet. Cilat janë ato mendimet, cilat janë qëndrimet, e kemi të vështirë të komentojmë pa i parë se çfarë modelesh janë propozuar, afatet kohore dhe të gjithë projektin. Duke e ditur qëndrimin pra e qeverisë aktuale të Kosovës, lëvizjes dhe vendosje, a mendon që mund të ketë pranim të një propozimi të tillë, nuk është që është mohuar, nuk është që është vlerësuar i keq nga disa eksponentë të lëvizjes vetëvendosje, pra si plan, si propozim? Mendoj që do të pranohet nga lëvizja vetëvendosje. Domethënë, vetë fakti që s'është kundërshtuar me forcë është një tregues i qartë që ky plan do të pranohet. Nuk e di të gjitha pikat sepse ajo është çështje pasaj që diskutohet edhe zhvillohen negociata në lidhje me këtë, por thelbi i këtij projekti mendoj unë që është pranuar. Dhe kështu, nga ajo që ndjej unë që nuhas është që ky plan është pranuar nga lëvizja vetëvendosje, nuk është as ndonjë çudi sepse gjitha qëndrimet e tyre në fakt me kalimin e kohës kanë ndryshuar, kështu që nuk është ndonjë habi e madhe, por nuk shoh as arsye për ta kritikuar nëse është një plan ku përfiton Kosova. Nuk është më i miri, mbase nuk sjell njohjen përfundimtare, por në rast se sjell njohjen e 5 vendeve, megjithëse kam vështirë ta shoh se si mund të ndodhë kjo, pasi secili nga vendet, 5 vendet e BE-s ka arsyet e veta të brendshme që s'e ka njohur Kosovën. Por nëse Franca dhe Gjermania paraprakisht kanë biseduar me këto vende dhe besoj që duhet ke ndodhur një proces i tillë diplomatik paraprakisht, ku ka marrë një lloj garancie nga këto vende që të lëvizim nga kjo pikë pra ku jemi, nga status quo-ja realisht e këtij konflikti në rajon, atëherë besoj që do të ishte arritje pozitive për Kosovën, por jo më e mira dhe jo më përfundimtarja. Por ka raste të ndryshme në botë kur konfliktet zgjidhen në mënyrë parciale. Po vetëm ditët e fundit për shembull kemi pasur një nënshkrim të marrëveshjes ndërmjet Libanit edhe Izraelit për një temë të caktuar për ujërat detare.
më thënë për hapësirat që i takojnë se cilit vend, por ato vazhdojnë të mos e njohin njëri tjetrin. Vazhdojnë të jenë shtete, do më thënë, të armisuara. Kështu që modele ka plot në përbot që mund të aplikohen edhe në rastin e Kosovës dhe të Serbisë në mënyrë që të ecët për para, por kjo është shumë rëndësishme, sidomos edhe në kuadër të luftës që po ndodhë në Ukrajinë, të tensioneve që ka krijuar kjo luftë edhe në rajonin tonë, dhe faktit që po shihet si një potencial i ndonjë shpërthimi të mundshëm edhe rajoni. Dhe këtë kërkon Franca dhe Gjermania dhe BE-ja dhe SBA-ja që ta eliminojnë dhe ta neutralizojnë për momentin. Pavarësisht pra,